Trajtimet estetike janë kthyer në shërbime që mund të ofrohen nga të gjithë, jo vetëm në Shqipëri, por kudo. Pikërisht këtu lind problemi. Të bësh ndërhyrje të tilla, qoftë në fytyrë apo në pjesë të trupit, në disa raste rrezikon shumë, nëse dora që e kryen nuk është ajo e një profesionisti. Shëndeti dhe bukuria janë një, dhe ato duhet jenë në duart e profesionistëve. Dhe natyrisht mjeku është ai i cili ka studiuar dhe ka mësuar, duke patur në dorë shëndetin dhe bukurinë, dhe pacienti të marrë ashtu atë shërbim që dëshiron, por në mënyrën shkencore, të bazuar në shkencë. Jemi një grup mjekësh shumë të apasionuar në këtë fushë, të cilët përpiqemi që transmetojmë këtë mesazh që mjekësia estetike realizohet nga profesionistët dhe është një fushë shumë e gjerë, por që duhet gjithmonë të kërkojmë profesionistët në aplikimin e mjekësisë estetike. Nuk janë të pakta rastet kur pacientët për shkak të keq trajtimeve kanë pasur ndërlikime. Profesionistët bën thirrje që çdo kush që ka në dorë imazhin e dikujt tjetër të tregohet i kujdesshëm. All these horrible faces you see around. Të gjitha këto fytyra të tmerrshme që shikoni vërdall, me buzë tepër të fryra, sy dhe mollza të çuditshme, me gjast nuk janë kryer nga profesionist. Të qeni të shëmtuar dhe me pamje qesharake është vetëm një nga shumë ndërlikime që mund të hasni. Njerëzit duan të bëjnë gjëra që të përmirësojnë pamjen e tyre, por duhet jeni të kujdesshëm. Si botoksi, filleri apo lazeri duhen trajtuar me kujdes. Duhen mësime dhe trajtime ti bësh këto injektime në mënyrën e dur dhe pa komplikime. Ky ishte kongresi i tretë i ASCAD që u mbajt në Tiranë dhe që mblodhi dermatolog të mjekësisë estetike dhe kirurg plastik për të dhënë të gjithë një mesazh të qartë për këto. Trajtimet estetike dhe kirurgjikale duhet të kryhen vetëm nga profesionistët.